Falënderit të kryesues, të nderuari kryeministër, zëvendës kryeministra, ministra, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetarë. Dy vite më parë këtu në kuvend u konfirmua me shumicë votash një vullnet i paprecedent në Republikën tonë. Të dërmuar nga keqçeverisja e korrupsionit, qytetarët i dhanë kësaj qeverie mandat për shkopin e shtetit dhe institucioneve, ashtu që ato të shërbejnë qytetarëve pa dallim dhe vetëm atyre. E jo grupeve kriminale, interesave parapolitike që mbajnë emrat të përveçëm. Shteti u ishte vënë në shërbim individve e grupeve, si që sheni endë në disa zona, në institucionet tona, shfaqe në avazet e vjetra. E tha në fillim të kësaj seancë dhe ministri i drejtësisë. Besimin ndaj kësaj qeverie ishte dhe është jashtëzakonshëm, ashtu si që është dhe barra përgjegjësisë së saj. Qeveria Kurti mori në duan një shtet ku njoftimet për skemat korruptive dhe veçanërisht kontratat dëmshme ishin aq të shpeshta sa plot institucione publike nuk mbrinin ta marrin veten nga njëri arbitrazh në tjetrin. Ndërsa kapja e shtetit ishte e thellë dhe e gjerë. Madje jo për ndonjë arsye partijake apo politike, por çartazi me motive krejt parapolitike dhe interesa okulte, kryesisht të krimit organizuar, pastrimit të parave dhe trafiqeve. Ku grupacione brenda sistemit të drejtësisë me zelin, mungesën e profesionalizmit e mungesën e efikasitetit e patronazhizmit politik e patën shëndruar gatin e të kundërtën e tij. Si një zgjatim pro i pushtetit të korruptuar e jo për të luftuar korrupsionin, por për ta justifikuar e për ligjur atë përmes akuzave të dobta jo koherente dhe gjykimeve liruse e dënime me kusht. Si soi asgjë nuk duke e lehtë se cili e dinte që ndryshimi e riparimi kërkon të përkushtim kohë vendosmëri. Pengesat e sfidat ishin të shumta e të ndryshme. Ndryshimi politik ishte ndodhur, por superstruktura e krijuar nga grupet parapolitike kriminale, brenda dhe mbi institucionet ishte enda aty. Ndërsa konjunkturat që më së shumti mbajnë përgjegjësi për gjendjen e sistemit të drejtësisë, pashmangshëm i rezistojnë këtyre reformave. Disa prej tyre vazhdojnë të përdorin mandatin si barikadë që bllokon çdo iniciativë reformatore, apo çdo iniciativë që godet pa kompromis krimin organizuar dhe korrupsionin. Me të gjitha këto barikadime, qeveria Kurti në këto dy vite e eci para, dhe si që jemi dëshmitar iniciativat antikorupcion, madje veç poshtohen. E përballë tyre po bien të gjitha justifikimet dhe fshehjet pas gjaja pozicioneve shtetërore e pavarësive formale. Të përkushtua në zhvillimin ekonomik dhe shtetin e së drejtës, përkundër krizave të mëdha si pandemia, kriza energjetike, inflacioni, qeveria Kurti bëri që Kosova të përmirësoj pozicionin e saj ndërkombëtarisht. Për 20 vende është renditur më lart në indeksin antikorrupsionit e për 17 pozita më lart në indeksin e reporterëve pa kufi. Ndërsa pikërisht në sundimin e ligjit, Kosova për të dytën herë u rendet e para në Ballkanin Perëndimor sipas projektit të drejtësisë botërore e po i njëjti projekt e renditi Kosovën në vendin e dytë në botë për përmirësimin më të madhë në sundimin e ligjit. A janë mjaft këta indikatorë? Për ne jo. Ne synojmë që ta përsosim në maksimum në mekanizmin që i garanton shoqërisë, qytetarëve tonë darin e drejtësisë në kohë dhe me ndershmëri. Ndershmëria si nocion thelbësor në funksionimin e drejtësisë është edhe nocioni bazë në funksionimin praktik të çdo institucioni legjizbatues dhe veçanërisht gjyqësorit dhe sistemit prokurial. Ka ende shumë punë për ta garantuar këndërshmërinë në dhënien e drejtësisë. Gjatë këtyre dy viteve të qeverisjes, ndër të tjera, qeveria miratoi 209 projekt ligje duke përpjekur të përmbush programin më ambicioz ndonjëherë legislativ. Nga këto projekt ligje në Kuvendin e Republikës së Kosovës janë miratuar 157 sosh, përfshirë këtu edhe marrëveshje ndërkombëtare gjithnjë në funksion të përmbushjes së zotimeve për një qeverisje të mirë, zhvillim me drejtësi. Lufta kundër korrupsionit dhe konfiskimit të pasurisë fituar në mënyrë të pajustifikueshme tashmë ka finalizuar bazën ligjore përmes miratimit të pakës së ligjeve, ai përbiron për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme dhe ligjeve tjera antikorrupsion. Themelimi i byros për konfiskimin e pasurisë së paleshme ishte zotimi ynë që të ta bëjë të mundur verifikimin e përputhjes të ordrave të zyrtarëve publik, yzyrtarëve dhe palëve të treta me pasurinë të cilën e kanë krijuar dhe e posedojnë. Në rastet e mospërputhjes të ordrave dhe pasurisë, subjekteve do të konfiskohet pasuria e fituar në mënyrë të jashtëligjshme. Me këtë, shtetit do t'i kthehet pasuria që është marrë kundërligjshëm nga zyrtarët publik e shtetëror. Shlyerja e kësaj padrejësie, përveç se detyrë, është edhe përparim i konsolidimit të shtetit të së drejtës, modelit të zyrtarit publik besnik ndaj shtetit dhe me etikë të lartë, dhe padyshim e kthen Kosovën në një partnerë serioze për procesin e integrimit evropian.
Domosdoshmërinë e krimit të këtij mekanizmi e vënë në pa dhe Komisioni Venecias, i cili e konsideron byron si një mos të rëndësishme për luftimin e krimit dhe korrupsionit, e që kjo do të ndikojë në zhvillimin ekonomik të vendit. Por nga partitë opozitore, që nuk bëri asnjë propozim dhe mban barrën më të madhe të frymëzimit të marrjes në mbrojtje të shumë personazhe me afera të rënda korruptive të krimit të organizuar, edhe pse nuk dha asnjë sugjerim, asnjë amandament, asnjë vërejtje, ironikisht për të mbrojtur pasurinë pa justifikueshme e ka dërguar në gjykatën kushtetuese duke vonuar fillimin e punës së byros. Nuk çudit mi padyshim. Më herët deputetët televizisë do të ndosin në kuvend për çështjen e konfiskimit të pasurisë së pajustifikueshme, janë përballur me deputetët e PDK-s e me ish-ministrin e tyre të drejtësisë, i cili konsideronte që konfiskimi me vepër penale është zgjidhje, duke refuzuar kategorikisht konfiskimin civil. Por çfarë kemi parë në këto 19 vite përmes këtij ligji? Asnjë veprim, asnjë rast të gjykuar dhe asnjë pasuri të konfiskuar. Për zbatimin e politikave shtetërore, për parandalimin e korrupsionit, forcimin e integritetit dhe transparencës institucionale në Kosovë, është miratuar ligji për Agjencinë për parandalimin e korrupsionit dhe ligji për deklarimin periordhën dhe kontrollin e pasurisë dhe të dhuratave. Tashmë ky ligj ka filluar të jap efekte dhe të kontribuojë në rritjen e besimit tek qytetarët ndaj institucioneve dhe mbikëqyrjen e pasurisë së zyrtarëve publik. Një progres i lartë është shënuar edhe në avancimin e reformimit të legjislacionit në fushën e drejtësisë penale, përmes miratimit të kodit të procedurës penale, miratimit të ligjit për përgjegjësi disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, ndërsa nga procesi i rishikimit funksional të sektorit të sundimit të ligjit, nga raportet ndërkombëtare për vendin, raportet e organizatave vendore që monitorojnë sundimin e ligjit, specifikisht natyrisht përsundimi ligjit dhe standardet demokratike për funksionimin e këshilla prokurial, është vendosur që në kuadër të reformës rënësore të trajtohet reforma në sistemin tonë prokurial. Reforma përmes prek ligjit të tillë synon të eliminimin e parregullësive brenda në KPK, eliminimin e ndikimeve të grupeve të interesit dhe korporativizmit, synon të rritjen e llogaridhënies dhe pavarësisë përmes uljes së numrit të anëtarëve të KPK-s dhe balancimit me anëtar prokuror dhe jo prokuror, forcimin e kriterëve për të qenë anëtar të këtij këshilli ekzistoi për të rritur pavarësinë dhe efikasitetin. Vend të rëndësishëm zënë padyshim edhe paku e ligjeve për shërbimin korrektus, që si asnjëherë më parë në mënyrë të tërësishme kemi sistematizuar dhe reformuar këtë sektor. Një kthesë rëndësishme në sistemin e drejtësisë është edhe themelimi i gjykatës komerciale, e cila nga një gusht i vitit 2022 ka filluar punën me 6621 lëndë të trashëguara nga gjykata themelore. Një zotim tjetër ky përmbushur padyshim. Deri më tani kjo gjykatë ka zgjidhur qindra lëndë në dhomat e shkollës së parë dhe të dytë. Në radhë padyshim me gjykata administrative dhe departamenti i veçantë për rastet që lidhen me marrëdhëniet e punës. Kështu i plotësojmë deri në fund të mandatit synimet tona për të siguruar qytetarëve tonë çështje pavonesa në drejtësi. Reforma më rëndësishme bërë edhe në mbrojtjen e të drejtat të njeriu dhe krimeve të luftës, e cila është adresuar përmes miratimit të ligjit për ndihmë juridike falas, përmes të cilës është zgjeruar rrethi qytetarëve që do të jenë përfituese ndihmës juridike falas si viktima të dhunës në familje, dhunës seksuale, dhunës në bazë agjinore, viktimave të mitur e persona të dhunuar seksualisht gjatë luftës në Kosovë. Mbrojtja të drejtave të njeriu të synuar të bëhet edhe përmes miratimit të ligjit për kompenzimin e viktimave të krimeve të krimit, ndërsa për jetë parë pritet që Kosova të ketë institutin për dokumentimin e krimeve të luftës që përcaktohet dhe rregullohet me ligj të veçantë. Në frymën e reformës të thellë në sistemin e drejtësisë, vend të rëndësishëm zë procesi vettingut, i cili është vlerësuar si një mekanizëm për verifikimin e integritetit, profesionalizmit dhe kontrollit të pasurisë anëtarëve të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, anëtarëve të KPK-s, kryetarëve të gjykatave, kryeprokurorëve dhe kandidatëve për këtyre pozita. Ky proces qëllim kryesor ka që sistemin prokurial ta vënë në lëvizje dhe ta aktivizojë, ndërsa sistemin gjyqësor ta bëjë më profesional e më efikas. Uroj që Kuvendi i Kosovës, në që duhen votat nga të gjitha grupet parlamentare, të ketë kurajën që të miratoj këtë ndryshime kushtetuese. Shpresoj që edhe pozita e ka me gjithmend realizimin e vettingut, e jo mbështetje me deklarata e pengesa me veprime, siç po duket që po bën grupi parlamentar i PDK-s, i cili vetë kishte kërkuar që Kuvendi të marrë pronësinë mbi këtë proces. Anëtarët e saj në këtë komision nuk kishin bërë asnjë vërejtje, asnjë propozim,
asnjë plotësim për amandamentet kushtetuese, ndërkohë që kryetari i grupit parlamentar dërkon komentet në gjykatën kushtetuese duke kërkuar të vlerësohen amandamentet si në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës. Synimi i përgjithshëm i kësaj reforme është krijimi një sistemi drejtësie të besueshëm, të drejtë, të pavarur, profesional dhe të orientuar drejt shërbimit, të hapur dhe të përgjithshëm dhe Regjia lutem një minutë, vazhdim. Shteti së drejtës duhet të bëhet një fakt i padiskutueshëm dhe Kosova duhet të bëhet një vend ku korrupsioni nuk karakterizon as shtetin, as institucionin, as shërbysin publik. As një sfid, apo barier, as një kërkes nga përbërja aktuale e gjykatës kushtetuese nuk mund të pengoj realizimin e këtyre reformave. Angazhimi për këtë kërkon rolin e së cilit pa dyshim, pozitë e opozitë, ama rolin e një mend, jo hipokrizi, ku vendi për mes trupave të ti të monitoroj të mbikëqyr, por dhe naturisht të miratoj sa më por projekt ligje që janë në pritje. Ju falim lirit.